Hein? C'est tout, Camille? Hein? Kush është më i saktë nga ne tre, në pamje apo drejtoresha? Okay. Mirëdita të gjithëve. Reforma e pronësisë vjen të mbetet një prej reformave më të vështira, por njëkohësisht edhe më të domosdoshme të qeverisë shqiptare në funksion të avancimit të situatës ekonomike të vendit. Pjesë e kësaj reforme janë edhe proceset e pronësisë të zvaritura tashmë prej më tepër se një çerek shekulli që nga fillimet e sistemit të ri. Një prej proceseve më të stërzgjatura dhe njëkohësisht edhe më të abuzuara mbetet procesi i ndarjes dhe regjistrimit të tokës në fshat, ose si quhet ndryshe, procesi i pajisjes me AMTP. AMTP-t janë akti i marrjes së tokës në pronësi. Para pak kohë kaluan kuvend përfundimi i këtij procesi brenda datës 31 dhjetorit 2018, pra fundit të këtij viti. Kjo është ana pozitive e këtij procesi, por kemi edhe një anë negative të tij. Ky proces i nisur në vitin 91 me ligjin 7501, do duhet të ndante tokën e ish kooperativa bujqësore të gjithë anëtarëve të tyre, por për fat keq në shumë raste është keq përdorur nga funksionarë shtetëror, nga komisione fshatrash, nga kryetar komunash e të tjerë të tillë me qëllime të pastra përfitimi. Këta njerëz në abuzim me pushtetin që kanë pasur, kanë ndarë dhe përvetësuar si tokat kooperativa bujqësore, toka dhe zona bregdetare që kur nuk kanë qenë prona të kooperativave bujqësore. Toka që kur dhe troje që kur nuk kanë qenë tokë bujqësore, përfshirë këtu dhe brezin ranor për gjatë bregdetit. Bashkë për këto arsye, qeveria po përgatit një skemë veprimi si nevoj për të qartësuar një pjesë të mishmashit me pronat në zonat bregdetare të vendit. Pikërisht atë pjesë që lidhet me ndarjen e këtyre zonave në mënyrë abuzive përmes procesit të ndarjes së tokës së ish kooperativave bujqësore apo siç njihet, siç e thash më sipër, AMTP-t. Qeveria synon pikërisht i thoj fund këtij procesi të turpshëm dhe t'i rikthej shtetit shqiptar pronat e grabitura në këtë mënyrë. Prona që duke u rigrupuar në duart e shtetit do të kenë destinacion të qartë. Përdorimin e tyre në procesin e kompensimit të ish pronarëve dhe në procesin e investimeve në turizëm. Për fat keq, nga ky fenomen zhvatje ka vuajtur gjithësisht e gjithë zona bregdetare e vendit. Mund të përmendim si zona me problematika të tilla, bregdetin e Velipojës, atë të Lezhës, të Shëngjinit, zonën e Kunë Vajinit, ishull Lezhën, gjirin e Lalzit, bregdetin e Spilles në zonën e Kavajës, bregdetin e Semanit, zonën e Nartës, zonën e Orikumit, dhe gjithë bregdetin e Rivierës në përgjithësinë në jug. Janë ndarë duke i konsideruar si toka bujqësore, zona e Rërës, plazheve, është ndarë zona e brezit pyjor të bregdetit, janë ndarë kënetat, ligatinat, moçalet e ulcirës, janë ndruar zërat kadastral duke kthyer tokat pafrytshme në toka bujqësore, është vepruar mbi prona që kanë qenë jetë e motë prona shtetërore, poligone apo reparte ushtarake. Kohët e fundit, puna organeve ligjzbatuese ka dhënë fryte, përmes disa operacioneve që kanë përfshirë zonat veçanta të bregdetit, siç e kemi ndjekur gjithë në zonën e plazheve të Spilles në Kavaj. Procesi që do filloj qeveria këto ditë, përmes disa institucione shtetërore, ku vlen të përmendet roli që do të ketë sistemi i prefektëve, do të bëj krehjen e vendimarrjes abuzive për gjatë gjithë vijës bregdetare, për ta shliruar atë nga ngërçi pronësor. Këti procesi ligjvënës do t'i nështrohen rreth 30.000 parcela për gjatë gjithë bregdetit shqiptar. Por vëmëre se ditë të fundit, të kapur nga paniku i zbulimit të abuzimeve të bëra, një pjesë të paudhëve po mundohen të humbasin gjurmët e krimit, duke i shitur, rishitur, ndar e rindar, copëzuar këto parcela të përfituar në rrugë të kundraliqme. Në këto kushte, i bëjmë thirrje qytetarëve shqiptar që në padieni mund të bien në kurthe të tilla, të tregohen të kujdesshëm duke ju në momentin që do t'ju duhet të blejnë toka në zona bregdetare. Prona apo sipërfaqe me prejardhje të dyshim apo që mund t'ju duken avantazhueshe dhe mund të bëhen tërheqëse për shkak të çmimeve të ulta.
Pas tyre, duhet keni parasysh që fshihen njerëz apo ish funksionar që kanë përfituar këto prona në mënyrë paligjshme dhe tani në panikun e zbulimit përpiqen të heqin qafe me çfarëdo lloj çmimi. Qytetar, përpara blerjes interesoheni pranë zyrave të urbanistikës në bashki, nëse në këto zona parashikohen zhvillime apo jo. Nëse nuk ka planet rregulluese në këto zona nuk parashikohen zhvillime, atëherë mos i blini, mos merrni tokat cilat nuk mund të kthehen asnjëherë në toka të ndërtueshme për qëllime turistike. Qytetar, përpara blerjes interesoheni pranë institucioneve shtetërore, pranë zyrave të pasurive të paluajtshme dhe pikërisht për këtë arsye hipoteka, si shkruan pikërisht për këtë arsye, jam këtu bashkë me kryeregjistruesin e Republikës për origjinën e këtyre pronave. Qytetar, përpara blerjes kërkoni informacion pranë Agjencisë Trajtimit të Pronës. Dhe pikërisht për këtë arsye jemi bashkarisht sot me drejtoreshën e përgjithshme të Agjencisë Trajtimit të Pronës, nëse këto janë prona të fituar ligjshëm përmes procesit të kthimit të pronave. Ju voj thirrje qytetarëve që ndërkaq kanë përfituar prona të tilla, t'ju kërkojnë llogari shitësve për sigurinë juridike të këtyre pronave në origjinë. Nga ana tjetër, ju bëjmë thirrje edhe vetë gjithë luzmës akrobatëve të këtyre pronave, që të mos vazhdojnë të marrin qafë njerëz dhe të mos mundohen të tymnojnë procesin e të shkuarjes së hakës tek i Zoti. E kemi thënë që në fillim të mandatit kaluar qeverisës se zgjidhja dhe stabilizimi i çështjes pronësisë është një nga çështjet kyçe për qetësimin e gjithë shoqërisë shqiptare dhe zhvillimin e ekonomisë. Këtë reformë të nisur para 4 vjetësh do të vazhdojmë ta procedojmë pa lëkundje edhe në këtë mandat, që do të jetë edhe më i vështirë për shkak të përplasjes me interesat e gjithë balozëve që pa dal nga deti kanë zaptuar mundësin që ta gëzojmë në gjithë të tjerë detin. Falenderit gjithëve. Shëndetë.